kam qenë shumë i qartë, madje përpara se të dilte kryetari i partisë, jam shprehur unë duke bërë një postim publik që i bëja thirrje zotit Berisha, duke besuar që ka të gjithë mundësitë, synimet dhe etikën për të mbrojtur privatisht në këtë çështje. E dyta, kam shprehur që besoj që do të jetë shumë i kujdesshëm për të shmangur përfshirjen e Partisë Demokratike në këtë çështje që shqetëson këdo. E treta, që është po aq e rëndësishme, Partia Demokratike nuk mund të prishet kur me aleatët strategjik. Dhe këtë gjë jam i bindur që e ka shqetësim i pari Sali Berisha. Dhe Sali Berisha nuk është një antar grupi parlamentar që mendojmë që mund të trajtojë si një individ. Natyrisht është një institucion në këtë parti, është institucioni memorjes së kësaj partie, është institucioni energjizimit të kësaj partie, madje edhe i fytyrës që ka kjo parti. Edhe sot e kësaj dite, përveç meje, kandidat tjerë janë drejtuar dukshëm publikisht apo jo publikisht për mbështetje. Unë si kam kërkuar mbështetje, jo se më intereson mbështetja e dikujt, si Sali Berisha, por sepse unë nuk e ndërtoj projektin dhe qasja ime nuk lidhet me këtë lloj mënyre. Sali Berisha, jam i bindur që ka dhimbshuri shumë herë më të madhe për PD-n se sa ka Lulzim Basha, i cili, në gjykimin tim, është përgjegjës në një mas caktuar për prishjen e raporteve tona me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat nuk u prishën ditën që doli non grata vendimi për ta shpallur non grata Berishën, po janë prishur gradualisht shumë më shpejt. Dakor, por nuk është Basha non grata sot. Grata është Sali Berisha. Basha është përgjegjësi se shtetari partisë. Berisha është kolateral. Dakor, për gjithë kontributin, historinë, gjithçka që përfaqëson Sali Berisha. Problemi është ky sot për Partinë Demokratike. Marrëdhënie gjithmonë me amerikanët. Pra, o do të jesh me amerikanët, o duhet të jesh me Sali Berishën. Kam përshtypjen. Jo, nuk jam përjashtuese. Se kjo pikpyetje e madhe është vonë tash. Jo, unë gjithmonë edhe në pyetjet më parë, edhe në dilemat më parë e refuzoj këtë kulturën e qenit oktej po andej. Ne mund të jemi fare mirë me amerikanët si Parti Demokratike dhe Sali Berisha po ashtu, dhe ai po sqaron gjërat e, domethënë atë ngarkesën personale që i u vu mbi kuriz, po sqaron në rrugë private. Dhe unë nuk e di që Sali Berisha jeton te amerikan. Nuk kam ditur në njërë tjetë i tilë. Dhe PD-ja nuk është anti-amerikane, pra këtu s'ka në i gjë që të nga përjashtoj nga njëri tjetëri. Sali Berisha sot është në një damë këtë cilën është jam i bindur ka gjithë energjin dhe gjitha mundësit për ta, dhe synimin e tik për ta pastruar. Dhe jam i bindur që ka rrugën e ti ligjore. Por nuk lidhet kjo me nga arkesat politike. Ajo që në ka prishur 2, 3, 4, 5, 6 vjetë për para me Amerikanët, ka qenë sjellja e Bashës që është jo po, as po, as jo po, është pjo. Pra, duhet sa herë ti thuash amerikanëve pjo, do hash në i shuplak nga mrapa, për fat keq se radhe kolaterali që një investim gigant në politikën shqiptare. Nëse ju fitoni zgjedhjet, pra në datën 13 qershor, Berisha është i mirëpritur në grupin parlamentar? Absolutë, s'bëhet fjalë për të. Po flasim për institucion, nuk po flasim për antar grupi tani, mos e zvogël Berisha. Po ju mendoni që duhet largohet Berisha nga politika? Të largohet? Që Berisha nuk e largon asgjë nga politika. Edhe po ishte në grupin parlamentar, si mendoni ju, çfarë ndodhte me Berishën? Jo, nuk i diktoj kujt. Kur unë them për veten time, nuk marr leje për të marrë me politik, natyrisht dhe Berisha nuk i merr leje kujt për të marrë me politik. Dhe bën mirë. Vetëm ata që janë emëruar në politikë si Basha e ca tjerë kërkojnë leje dhe i thon doktor na ndihmo, doktor na mbështet. Ju, domethënë, ju folni 40 vjet, ju folni për një Berishë. Sa të folët për një Berishë në përmasat e një institucioni politik nga Partia Demokratike. Po, kemi realistë është i tillë. Po, edhe unë mendoj të njëjtën gjë. Por ndërkohë, ka, le të themi, një problem që është trajtuar dhe është ndruar edhe në çështjet e filozofisë politike të Partisë Demokratike. Ai që është quajtur berishizmi si formë e drejtimit të Partisë Demokratike. Dhe Lulzim Basha, të paktën nga artikulimet publike, më shumë se sa nga pamundësia për të qenë kryetari i Partisë Demokratike, ka vuajtur nga pamundësia për të shkëputur nga hija Berishës dhe berishizmi si metodë e drejtimit të Partisë Demokratike. Dhe këto zhvillime kanë çuar, kjo është një analizë që bëhet rëndom, në shkëputjen apo përpjekje për të shkëputur ndikimin dhe influencën e Berishës në drejtimin dhe në orientimin dhe përcaktimin e agendës politike të Partisë Demokratike, ato agenda që ju tha diku ekstremizëm i fort, diku pasaj një ulje në tavolinë pa rezultate kështu me radhë. Shikoni ju ende Berishën si frym politike të këtij institucioni që thatë dhe unë e kuptoj me të drejtë qëndrimin tuaj personal ndaj zotit Berisha, por
a jeni ju i afektuar ndaj kësaj filozofie politike që Berisha bart ende në këtë parti? Manifesti im politik nuk ka asgjë të ngjashme me çfarë ka prodhuar Sali Berisha në organizimin dhe funksionimin e Partisë Demokratike. Është krejt ndryshe. Nuk ekziston kjo lloj reformimi, ribërje partijake në asnjë parti shqiptare. Nuk di as në partitë të tjera shqiptare. Jashtë territorit, mos e respektoni Berishën, por jo frymën e Berishës, jo mënyrën e drejtimit politik, jo shkollën e politike. Unë e kam deklaruar, unë i përkas të djathtës që për në një farë mënyrë për këtë gjë pyeta, sepse konvencioni i parë quhet konservatorizëm, por nuk është tamam, asnjëherë nuk është 100% e sakt ky konvencion, paktën në terrenin shqiptar. Unë mundohem të marr si çdo konservator i mirë, më të mirën e traditës dhe të larg më të keqen e traditës. Dhe e shikoj traditën jo me obsesion. E shikoj traditën si një mundësi për ta kthyer, për ta sjellë në kohë, për ta dinamizuar. Okej. Okay, dhe kjo është filozofia ime dhe me këtë filozofi do të merja më të mirën edhe të periudhës Bashës. Pse Basha nuk krijoi dot partinë e tij? Me numra e ka krijuar, me antar e ka krijuar, me frymë jo, sepse s'ka personalitet. I mungon personaliteti politik. Ai është pjo me ndërkombëtarët, ai është pjo me shqiptarët, ai është pjo me veten e tij.